Ndërtimi i burgut të sigurisë lartë është investimi më i madh i bashkimit evropian në sektorin e shërbimit korrektues në Kosovë. Por këtu janë derdhur vetëm disa nga 10 milion euro sa Unioni ka investuar për një dekadë. Përfaqësuesja e BE-s në Prishtinë Natalia Apostolova konfirmon se e gjithë kjo ishte në kuadër të projektit për fuqizimin e shërbimit korrektues dhe atij sprovues që përfundoi të njëjtën. Bashkimi Evropian e ka mbështetur Kosovën në sundimin e ligjit. E ka mbështetur edhe qendrën korrektuese burgjet. Personat në burgje janë të ndjeshëm dhe kanë të drejtat e tyre. Që nga burgu të kthehet në shoqëri duhen masa esenciale që të integrohet. Ky projekt është dizajnuar për ndarjen e përvojave më të mira të Evropës në Kosovë. Besoj se ka dhënë një praktik të mirë në sektorin e shërbimit korrektues dhe sundimin e ligjit. Për përmirësimin e gjendjes në shërbimin korrektues, pozotohet edhe ministrja e Re e Drejtësisë Albulena Agjiu. Ne do të punojmë me përkushtimin më të madh për të sjellë shërbimin korrektues në nivelin e duhur. Unë e di që ka pasur avancime dhe më vjen mirë për këtë, por ajo që ka konsideroj është që ka munguar mbështetja nga nivelli politik. Prandaj ne do t'ja japim mbështetjen e duhur. Ne do të angazhohemi në avancimin e kushteve të punës për stafin korrektues, shtimin e trajnimeve. Udhëheqësi vendor i projektit Rasim Selmale tha se është bërë një punë shkëlqyer për zhvillimin e shërbimit korrektues në Kosovë.